Një prej problemeve kryesore në këtë vend është mënyra se si menaxhohemi politikisht. Ti ke një parti tashmë shumë të fortë si Partia Socialiste, një kryeministër shumë i gjatë si Edi Rama, i cili nuk duket se ka ndërmend ta lëshojë, as të ketë pasardhës, as të ketë përballë një ndryshues si opozita. Dhe ndërkohë ke një opozitë që në vend që të bashkohet dhe forcohet për ta mundur, duket sikur lëshohet dhe dorëzohet për të marrë rrogën e muajit. Nuk e di, ka diçka që nuk shkon? Jo, jo. Është shumë e qartë. E kemi diskutuar këtë gjë edhe më përpara bashk, edhe kur kemi diskutuar Shkodrën, rezultatet e Shkodrës. Neve nuk kemi opozitë sot. Pak më përpara fola për atë që është elita politike, Këta janë grumbulli që qeverisë këtë vend. Këta janë të pakontestuar sot që flasim. Nevoja e asaj që njihet si opozitë në këtë Shqipëri, në këtë studio e kam thënë dhe do të përsëris, është të jetë një nga këmbët e tavolinës, mundësisht ajo më e shkurtra që bën zhurmë, në mënyrë që ai që ka pushtetin të nxjerrë shukat me letër nga xhepi dhe të fusi aty poshtë në mënyrë që të ndërpresë zhurmën. Kjo është skema politike primitive, feudale, bile as feudale, ose ata ishin njerëz shumë më të sofistikuar, ku ke parasysh Venecian, Genovën, Firencën e kompani me radhë, asë në të nivel nuk është. Pra, ky është një grumull njerëzish, janë të njëjtët, po të shkosh në ndonjë dasëm, i gjen atje të gjithë, ata, biznesmenet që kanë përfituar për tyre, edhe disa pronarë të tjerë përfshihen të mediave. Janë të njëjtët. Dhe nëse vendi është i pazhvilluar, është për shkak të këtyre njerëzve. Nuk kanë ardhalienet në Shqipëri. Janë këta njerëz të cilët e kanë mbajtur vendin këtu. Dhe këtyre nuk i ka interesuar në asnjë formë dhe mënyrë të ndryshojnë politikën, ta modernizojnë politikën, ta bëjnë atë më përfaqësuese dhe sidomos më llogaridhënëse. Okej? Pra, ata janë vënë me shpatën mbas muri sot për shkak të një vullneti të Shtetit të Bashkuar dhe të Mbretërisë së Bashkuar, që ka investuar në atë që njihet si reforma në drejtësi dhe i ka detyruar me dhunë këta njerëz të votojnë në një ditë korriku shumë kohë përpara. Një reformë e cila po fillon të prodhoi disa mesazhe, po i quaj unë, nuk po prodhon ende drejtësi, po prodhon disa mesazhe që për cilën në popullsi që në Shqipëri s'ka më të paprekshëm. Deri këtu kemi arritur. Okay? Mesazhe. Donë deri ke mesazhi, drejtësia është një akt. Dënohesh. Pa, ai është akti. Kjo është drejtësia. Gjithçka që vjen deri këtu nuk është drejtësi, është një proces. Por nuk është drejtësi. Justice, drejtësi, është kjo. Tregu, shqiptar, njerëzit që ikin presin këtë. Kjo po vonon të vijë. Okej? Po vonon. Po vonon. Për gustot e mia, po unë të thash, nuk dua të bjerë entuziazmin. Po ama, nuk ka, atëre, nuk ka se si të jetë tjetër. Do duhet të ishte kështu. Unë mendoj që ti e ke bërë këtë gjë, nuk është drejtësi. Kjo është dhunë puro. Kjo s'ka lidhë me drejtësinë. Drejtësia është prova në gjykatë. Drejtësia është edhe e verbër dhe qëllon që falë edhe atë që s'duhet të fali. Por ama, basit është bërë një proces që njifet si due process. Në procesi i duhur. O J. Simpson u shpalli pa fajshëm. Sepse arriti që ta pamundëson të drejtësin në thonjza që me ndonit të tjerët për të thonjë që ti e fajtor, ti e vrave gruan tënde. Ngjarja ndodh në gjykatë, nuk ndodh as në rrugë, as në emisione. Pa. Kushdo qofshin ata që flasin dhe që e bëjnë. Që vin te situata e sotme politike që ka ngrirë. Okej. Ti thua, ne kemi sot një parti të fuqishme dhe është e vetmja, patjetër. Resti janë njësitë guerrile private. Familja Basha, familja Berisha, familja Meta. Familje, do më thënë, jo parti. Së, nuk kanë lidhe me partinë këto gjëra, do më thënë, është evident. Do më thënë, ne kemi një parti dhe tre familje në Shqipëri. Pa tjetër, deri më tani. Okej? Situata në Partinë Socialiste, për mua nuk është e panjohur. I ngjan shumë 2005-s. Kur njerëzit në padurim e sipër, për karirat e tyre, mbasi kishin menduar se kjo i është, do më thënë, vetëm për të hequr pengesën e madhe midis tyre dhe postit, pranuan të humbin pushtetin, boll që të largonin Fatosnanën nga partia. Okej, ky ishte 2005. Qofse mbani mend,
votat për PS-n ishin shumë më tepër se sa ato për PD-n, kishte 7 zona që kontestoheshin dhe në fund fare rezultati ishte shumë afër. Okay? Por ata ja arritën, ëh, që të largonin atë që i pengonte në karrierat e tyre me shpresën idiote, do thosha unë, që kushdo që do vinte më mbrapa do i trajtonte ata më ndryshe. Karma is a bitch, thonë ata miqë që nga thonë ndej, dhe i pamë se ku kam përfunduar të gjithë figurat kryesore të Partisë Socialiste në 2005-ën, mbasi Rama mori partijen dhe po i qeverisë që atere. Sot jemi paka shumë në të njëtën situatë, por... Si jemi në të një situatë? Janë njërës dhe pësës që duan të largojnë në Ramën me qëllim që... Po i afrojmë asaj situatë. Ati momenti, ati që momenti, atyre jo sepse, Rama ju blokon karierë. Sepse, unë do flasë shumë habër, sepse unë nuk kam asë një interes. Shteti Bashkuar të Amerikës dhe Mbretëria e Bashkuar kanë treguar me gisht, duke shpallur non grata, një nga personazhet, një nga mënyrat e të bërit politik, jo personin, unë shmerë me personin, të bërit politik në Shqipëri, nga e cila shqiptarë du të ndahen me thik, du të prejrë, pam, si plag, si një apendisit, dhe duhet hedhur tutje, si një zorë qore, e kanë treguar me gisht. Okay? Drejtësia që ata kanë mbështetur, po ecën shumë nga dalë. Kam ata njerëz motive të besojnë që elita, ku bën pjesë edhe kryeministri, ka arsye të avonojë sa më shumë këtë proces. Sepse, çka ka bërë Rama për të fituar 3 mandate? I ka trembur njerëzit me Berishën. S'ka bërë asgjë tjetër. Programet që kërkojmë ne të qeverisjes mezi i gjenë. Do t'i gjesh këshu copa-copa, nuk ka një program edhe aji që ishte në 2013-ën e hoqën dorë, sepse kishin 300 një vënde pune, tjerët e me thanu, jo vlatha, se nga kërkojnë logaritë, me thënë, hi që këto që nga duheneve t'i japim këtyre, t'i japim goj. Pra, janë evazive, nuk ka një mardhënje logaritënje në këtë mes. Por, ama, i thot njërës dhe që më mbashdoni mua, se më të mirë se mua s'keni ku gjeni, aji ish gogoli. Pra, Ramës intereson të ruaj gjallë e shëndosh këtë njëri. Kjo është evidente. Shtetet Bashkuara nuk e kanë shumë qef këtë gjë. Okay? Pra, në momentin që Rama nuk ka përballë Berishën, dobija e Ramës në politikën shqiptare, dhe jo për fajin tim dhe tëndin, po sepse kshu i ka volitur ati, sepse nuk harxhon energji, bie. Në këtë moment, Rama është dead man walking. Dhe gjithë mediokrit që ka poshtë, në partinë e vetë, po tentojnë që të kryojnë një fush sa më të shesht për vetën e tyre nesër. Okay? Si kryohet kjo? Duke eliminuar atë që duket më i forti. Në rastin konkret është Veliaj. Biri, thyë ndysh, qëroj e këto, do më thënë, se sa t'i vi momenti Ramës, do më thënë, midis nesh dhe suksesit ton nuk qëndron më askush. Kjo është ajo që pëndodhë sot në kampin e majt. Atëre, të Veliaj janë duke eliminuar të vetët, si me thënë, jo njërzit me cilën punon, cilët kanë probleme me drejtësi? No, atër, unë po të them, unë të brej një ledzim politik. Pa, kupshë. Pra, ti po ma këthen... Jo, se mund të këthin nga gjitha nga në tunë, se tani mund të pysim edhe këshu. Ore, ti po jam politikisht, apo kësi ka pasu të balë dhe ka hajdu të ka bënë amin. Atër, pritur, Rodina, atër, kur filluam besedën, unë të thash që nuk kemi ende drejtësi. Pa, kështu që është një përgjigje sep do të asun asti. Kemi, jo, kemi proces. Pra, drejtësi do me thënë prezumim i pafajsis. Aji që akuzon ka barën e provës. Ti mund më thuash mua, drejtan Shano, ti e i korruptuar nga mëngjesit deri në dark. Po s'ma provove që unë jam i korruptuar, unë nuk jam i korruptuar. Për shka që thjeshtë. Pra, forca me të cilën, ti godet dikë dhe i thua je i korruptuar, ti kështu, ti ashtu, e tjere të mëral. Edhe kur kënd të ndodhin arrestimet, si që ka ndodhur. Prap është një diçka e pa plot, është një vullnet për të quar drejt drejtësis, po akoma nuk flasim do të për drejtësi. Dhe në qofë se mua, ti që më ka quar, më ka arrestuar, unë jam një drejtor bashkije, më ka arrestuar, më ke mbajtur në burg 9 muaj, më qonë në gjykatë, dhe unë dali pa fajshëm, zotri, ti s'ke bërë atë që, nuk ke shitur drejtësi, ke shitur një moral, ke shitur një agent, që të duash ti, dhe më thënë, i ke dhënë gojën këtyre që të ecin, i ke dhënë atyre që të protestojnë të prenteve atje, e më radhë, por ama unë e me pafajshëm. Pra, në çdo shtet modern,
Këtu është ndarja midis primitiveve dhe modernëve. Ti, derisa të provosh që je i fajshëm, je i pafajshëm. Këtu, ne kemi ndryshe. Ne, ta kemi bojë gjyqin, ne, që dalin televizor, apo që rrim të shpia të klubi lagjes. Pastaj pafajshëm apo pafajshëm. Dhe pastaj, që rëndësi e ka gjykata më jau. Jo, më dali. Gjykata ka shumë rëndësi. Kjo është drejtësia. Drejtësia dhe gjykata janë një. Okej. Po ndërsa gjykata të flasi, këta e kanë bërë vetëm dhe e kanë eliminuar një pengesë politikisht thotë. Patjetër, pra. Sa ata po rrinte bashkia aty. Jo, secili, më fal pra, në politikë kush luhet? Luhet në zonën e ndërmjetme. Dakor? Dhe këta nuk po rrinë duar kryq. Kjo është ajo që është duke ndodhur. Mirë, por ama nga këtu deri se sa të vërteta janë fjalët e këtyre, pretendimet e këtyre e më radh, është tjetër gjë. Dhe ai thotë, thotë, ç'mplasi mua ç'a vendimi do ja gjykata. Mua duhet mbaroj punë. Don politikisht është duke ndodhur kjo. Po mbaron punata politikisht apo ndoshta ndodhi një këtë gjë unë nuk e di. Unë nuk mendoj se kanë mbaruar punë politikisht në gjykimin tim, siç e shohun ftohtë fare nga balkoni i shtëpisë time, domethënë. Nga balkoni po e shohin gjithë. Jo, jo. Don po mbamën që thash kam ardhur këtu dhe kam thënë që do votoj për Velien në rrugë miqtë mi, më thanë, "Ha, ke filluar punë bashkie?" Thash unë, "Jo, në bashki jo," i thash, "Po të doni flasni edhe mirë për ju," domethënë. Ka unë as kam filluar punë, unë thash, unë jam në opozitë me Dritan Shanon, Dritan Shanon i Drekës është në opozitë me Dritan Shanon e Mëngjesit. Po të mos ishte kështu, domethënë do isha i rreshtuar edhe goxha i pasur dhe unë, domethënë, po nuk është ky rasti. Do të them, ajo që po ndodh, kurse në krahun tjetër luftohet thjesht dhe vetëm për mbijetesë, për të eliminuar çdo mundësi që populli opozitar, ai i vërteti, të gjejë një përfaqësim. Pra, ata duan të ruajnë kartonin. Po të përdor një term futbolistik. Nuk duan të humbim kartonin e opozitës. Qoftë Berisha, qoftë Meta, qoftë Basha. Dhe e kam thash me çfarë përfaqësojnë. Mirë? Jo me individin. Se çfarë përfaqësojnë ata, se çfarë mekanizmash përdorin ata e me radhë është evidente për të gjithë, domethënë. No, është një mekanizëm mosbesimi, është një mekanizëm konflikti, është një mekanizëm që sa të kthesh kurrizin, domethënë të gjuajn me çomage. Po kjo ka qenë e vlefshme për të gjitha palët kur kanë qenë në opozitë. Dhe kjo e dallon Shqipërinë nga Singapore. Një nga gjërat që ka ofruar Singapore për të zhvilluar ekonomikisht ka qenë pikërisht domethënë si qëndrueshmëria politike. Janë elementë të cilat ne na mungojnë në mënyrë të qëllimshme nga këta njerëz që kanë 33 vjet që dominojnë politikën, ekonominë, mirëqenien e shqiptarëve. Duke qenë bash, duke qenë në një elitë e cila ndërkohë ka filluar stërkëmshat për të rëzuar për qëngate. Patjetër. Më mirë kupto, unë të bëra një lexim politik dhe të thash politika qëndron midis drejtësisë edhe ku diun, moralit, po e quajmë po të duash ti domethën. Këtu brenda ata luajnë në këtë formë dhe vetëm një lojë e rëndësishme politike që po luhet, është kjo brenda Partisë Socialiste. Do më dhe njërës të cilët kthehen në shpinë, darke dhe në prefin thikat. Është një pamje e parë për mua, nuk është asgjë e re, do më thënë. Po pra, ka që afer të duket me 2005, kur ti ke qënë vërna? Është identike. Është identike? Është absolutisht identike, do më thënë kjo gjë. Gjithë miqtë mi ishin në kopf e më ratë, gjithë njështë mi, ti i di, i njështë personalisht, do më thënë. Mua më këshë ngecër këmët atje, do më thënë. Dhe kam parë me sytë mi se si ka ndodhur kjo gjë, do më thënë. Ti të këshë ngecër këmët e kërë ministri asë e kohë? Po pra, e kam parë me sytë mi se si ka ndodhur kjo gjë, do më thënë. Indiferenca në fushat, e gjithë të gjërat më radhë. I bënin gjitha që a i të mbiste? Donin të lironin fushën për veten e tyre. Kjo është një gjë që ka ndodhur në Shqipëri dhe po tenton të rindodhi përsëri. Këta njerëz këtu, në ndryshim nga koha atyre, e dinë që me Ramën nuk maten dot dhe ndërkohë po bëjnë atë që po pastrojnë shtëpinë. Nga çdo gjë që i duket. Po pastrojnë të dytin. Po pastrojnë çdo pengesë të mundshme që i duket sikur ora ky na ka zënë. Tashi, ai dashje pa dashje, duam apo s'duam neve, ti pëlqej mos i pëlqej çdo njeriu, domethënë është i vetmi individ, mendoj unë, në Partinë Socialiste, me aq sa shoh unë, kuptohem, domethënë, i cili ka një prezencë ndërkombëtare që askush tjetër nga çdo kush poshtë, domethënë, nuk e ka. Sado i fuqishëm ekonomikisht mund të jetë. Ka diçka më tepër në atë pajën e vetë, po i quen, do më thonë. E ka nga zotësia, nga se ja ka dhe Rama. A, ku ta dihën të qarë? Nuk po flisë për Ramën? Jo, nuk po flisë për Ramën. Mendova se të Ramën. Ase i vetëmi që ka një mëj bagajë... Diferenca mi disë 2024 me 2005-ën është pikërisht kjo. Mediokrit në
PS-në atërshme sulmuan shefin, mediokrit në PS-në e sotme, nuk e sulmojnë do të shefin, por ama po pastrojnë shtëpin nga çdo gjë tjetër, më thonë. Okay? Pra, dhe gjëja tjetër që është midis tyre dhe suksesit, është ky tjetri, i cili nuk është në qeveri, nuk është asnjë parlament, dhe me çdo duket ka një ide, i del koka mbi bar. Edhe kjo është ajo që është duke ndodhur. Po shefi ndërkohë. Shefi, shefi edhe një herë. Ata këta mediokre këtu luten që Amerika t'i mbaroj punë. Okay? Pra, që Amerika ta çojë procesin e non gratës deri në fund. Dhe unë ta thash, në sekondën që procesi i non gratës shkon deri në fund, atëherë koha e Ramës në politikë është tik tak tik tak tik tak, don ai është një dead man walking, pa Berishën. Po mendoj që Rama e di këtë gjë, domethënë. Nuk pret që ta dëgjoj nga Dritan Shano në një intervjist, për shembull, Edi u bë shumë vite në politikë dhe duke qenë që ai lëviz vetë fjet, domethënë, e kësaj gjëje, patjetër që ai e di këtë gjë, do tentojë në çdo formë dhe mënyrë për ta larguar sa më shumë, ose do gjejë një mënyrë tjetër për të qenë i vlefshëm për shqiptarët. Po të cilën pse se gjeti tre mandate, pse do të gjejë të katërti? Sepse kjo do konfirmonte që është tallur tre mandate. Ka qenë, ka bërë atë lojën e elitës politike shqiptare, pa, që le mos djersim kur jemi duke punuar për shqiptarët. E mbyllim këtu apo? Rudin, si do duash ti më thonë? Jo, mund të vazhdojmë pafund në fakt. Ajo që unë ndjej në këtë vend është herë pas here më ndodh në fakt kur jam në mes të gjërave dhe them që kjo s'shkon, kjo s'bëhet, por sa më shumë t'ja përsëris vetes, aq më keq do shkoj. Nëse kap një detaj të mirë dhe them, po që është bukur kjo. Do thënë, këtu për rreth është tërplera. Nuk vjen ai ta pastrojë se thot smarogën, po unë shoh atë të rëndafilin që ka çelur. Kjo është historia. Këtu jemi të dy njësoj bashk. Me thënë të drejtën, që sidomos mbas ngjarjes së Shkodrës, pra mbas fitores të Partisë Socialiste në Shkodër, që është një leksion perfekt se si shqiptarët kur duan bëjnë atë që u duhet, jo atë që i do shpirti. Pa, po ndryshimin. Dakor, kjo është një zhvillim i madh shoqëror, kulturor. Un kam vendosur dhe e bëj flas vetëm për gjërat e mira. Në një studio, një kolege më tha, pa pse do lavdroj qeverinë, unë tha, jo, i thash, ku dëgjove ti që unë lavdrova qeverinë? Unë nuk lavdrova qeverinë. Por ama, njësoj si një fëmijë, qeveria për mua është një fëmijë, nuk është zoti, siç e kuptojnë shqiptarët. Dhe kur qeveria gjendet duke bërë një gjë të mirë, unë duhet ta inkurajoj. Patjetër. Sepse duke fol për gjën e mirë, sjell gjën e mirë. E keqja sjell të keqen, e mira sjell të mirën. Më lejo të them një gjë, dhe ndoshta e mbyllim me këtë. Ku qëndroj unë, Dritan Shano, dhe mendoj se si unë ka shumë njerëz sa i përket opozitës. Okej. Okay? Opozita, si mbas meje, ka detyrë të parë të ndihmojë qeverinë të zbatojë programin për të cilin e kanë votuar shqiptarët. Detyra e parë e opozitës. Detyra e dytë e opozitës është ta kritikojë qeverinë kur nuk është duke zbatuar programin për të cilin e kanë votuar shqiptarët. Dakor? Detyra e tretë është ta rrëzojë qeverinë kur ajo nuk ka zbatuar programin për të cilin e kanë votuar shqiptarët. Pra, kjo është opozita për mua. Dhe për të gjithë ata njerëz që nuk e gjejnë dhe çajin ferën dhe ikin. Dakor? Opozita në këtë vend nuk zbaton këtë lloj algoritmi, këtë lloj procedure. Jo, opozita e lufton qeverinë sepse ti nuk po bën atë që më pëlqen mua. Jo, jo, qeveria është votuar dhe ti do ta ndihmosh, ta kritikosh dhe pastaj ta rrëzosh. Unë nuk shoh opozitë në këto terma në Shqipëri. Falenderoj. Se ti po flisje për opozitën, e di çfarë pata si shoqëri mendimi, Ilir Meta me biçikletë nga liçeni. Nuk e di pse pata këtë ndjesi. Ai duke ecë me nga liçeni, duke taku njerëz, duke uru ditëlindjen, po sfondi ishte një sfond i gjithë i këtyre viteve, kështu ishte. Edhe më duk kështu si një ndim për bashkin, për qeverinë. Nuk e di. Falenderoj. Lutem. Ishim bashk me Dritan Shano në një vështrim sa ekonomike dhe politik, sa industriale dhe bujësor, po së nga tu mu i kemi. Faleminderit, regjistrohu tek Dritare dhe Rudina Xhunga, bashkoni për jehonën e zërit mirë. E keni vënë shumë shpesh regjia të PayPal Me dhe ti që flisi dhe aty dilte PayPal Me, më kapi një qeshur një moment, duke të kur... Faleminderit. Ja, ke unë, jo ke Shano.